Historiografia shqiptare ka përshkruar shumë pak Kongresin e Lushnjës, pasi edhe dokumentacioni arkivor shtimangut për këtë ngjarje, se nuk ka dhënat plota për iniciuesit e idesë së krimit të kryetarit kolektiv të shtetit. Edhe veç kësaj shkëmbimi i mendimeve mes aktorëve politik ka qenë diskret si marrëdhënie gentlemanësh, por edhe duke bërë interpretime preferenciale të kohës. Pjesëmarrës në këtë kongres ishin pothuajse nga të gjitha krahinat e vendit. Edhe Mirdita ka pasur përfaqësuesit e saj, por që fatkeqësisht nuk janë përmendur asnjëherë zyrtarisht. Pasi dhe proces verbal i kongresit është mbajtur disa ditë pas përfundimit të tij, por edhe se mirditorët që morën pjesë aty kishin një rol dyfish. Edhe si pjesëmarrës, por dhe si mbrojtës të këtij kongresi, kishte i rrezikuar tej mase nga kundërshtarët që nuk donin mbarvajtjen e tij. Mirdita si të morën pjesë aty shkuan në mbështetje të miku tyre Ahmet Zogu, prandaj dhe dëshmitë e kohës i paraqesin si Matian, sepse ata shkuan të organizuar nga ai, dhe identifikimi tyre bëhej sipas krahinës së tij. Në krye trupave Mirdita se që morën pjesë në këtë kuvënd ishte Gjon Lufi, një nga figurat më të njohura dhe të shpikatura, jo vetëm zonën midis Matit dhe Mirditës, por në gjithë krahinën. Ishte një luftar dhe komandant i shquar që kishte marrë pjesë në shumë luftra. Par herë të parë zyrtarisht emri Gjon Lufit përmendet nga Marin Sirdani në revistën Hylli i Dritës në vitet 30 të shekullit kaluar, ku në studimin e tij historik me titull Histori dhe fakte në përshkrimin e ngjarjeve pas shpalljes pavarësisë së vendit, e tregon kështu ngjarjen e asaj kohe. Top shtjellime ky pabashkim vijon sa vijoj, edhe gjatë kohës luftës evropiane e 12 bajrak të mirditëse e do të pukës, kjen shkretue prej esadistve. Dhe gjitha ato luftime, pas burrave tjerë, Gjon Shkurt Lufi se litë se palëndur Berhani Pishkashit, i lanam vedit e bajrakut vet për kreshniki që deftuen. Gjon Lufi në popull njihej me titullin Generali me Gjurdin, ka që lartësuar ishte emri ti. Ju mund pyesni, a mori pjesë Gjon Lufi në Kongresin e Lushnjës dhe cili ishte roli ti në këtë? Çfarë lidhte me Ahmet Zogun, cilat ishin ngjarjet kronologjike të kohës? Që vërtetojnë pyetjet e mësipërme. Selita kishte zgjedhur si bajrak ose flamurtar shtëpinë e Gjikolës në Kurbnesh, nga fundi i shekullit 19 dhe në gjysmën e parë të shekullit vijues. Në ngjarjet kryesore të kohës ka udhëhequr shtëpi e Lufit nga fshati Lufaj. Kryesisht Gjon Lufi dhe pastaj deri në vitin 44 vllai i tij, Ndret Shkurt Lufi. Në mbledhjet janë bërë dhe luftrat kundër turqëve, pastaj në ngjarjet e tjera, gjithnjë ka drejtuar shtëpi e Lufit, sigurisht e mbështetur nga pleqësia e Katundeve. Gjon Lufi që delegat në kongre, përfaqësues i Mirditës. Pjesëmarrja e tij tregohet edhe në bargjet e Kangës. Gjon Shkurt Lufi, burr mentar, përfaqësoi Mirditën mbar. Në kuvend Lushnjës, kuvendar i tha fjalët si ti shkollar. Kongresi Lushnjës i zhvilloi punimet nga 21 deri në 31 janar të vitit 1920, në cilin u miratuan një akt kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë, si dhe zgjodhi Këshillin e Lartë prej 4 vetash, me në krye një kryetari do të kryente funksionet e drejtuesit të shtetit dhe një Këshill kombëtar me 37 veta, kryeministru zgjo Sulejman Delvin. Në kongres morën pjesë delegatë zgjedhur nga gjithë Shqipëria. Qëllimi ishte studimi i situatës së brendshme dhe të jashtme të vendit, dhe masat që duhet merreshin për shpimin nga rreziku i coptimit të Shqipërisë. Me njëherë pas përfundimit të kongresit, Ahmet Zogu, që u zgjodh ministri punëve të brendshme, u dërgoi gjitha prefekturave në qarkore nga qyteti Lushnjës, me anë të cilës i bënte ditur popullit shqiptar arsyet për mbajtjen e këtij kongresi kombëtar, dhe u shpjegonte vendimet që mori ajo mbledhje historike për shpimin e Shqipërisë nga rreziqet që kërcënojnë. Gjatë gjithë punimeve të kongresit rënsy temperamenti i ndezur i Ahmet Zogut, që i bëri gjithë delegatët fitonin një admirim ndaj tij dhe ta zgjidhin me votim unanim në postin delikat të ministrit të brendshëm, ndonëse ai nuk i kishte mbushur akoma 25 vjet. Mendohet se Gjon Lufi dhe Abati Mirditës Prendoçi të jenë personat që kanë bërë ndërhyrjen si referencë të autoritetet e duhura të Austrisë për përzgjedhjen, përgatitjen dhe caktimin e Ahmet Zogut si drejtuesi dhe mbretiartëshmi Shqipërisë. Në librin e ti Bernard Fischer, Ahmet Zogu mbreti shqiptar mes dy luftrave, autori shkruan se në vitin 1916, mbreti Zogu dekorua nga austriakët me gradën e kolonelit dhe u ftua nga këta për ta marrë dekoratën e Vjenë, ku ndërkohë do të qëndronte atje deri në mbarim të luftës parë botërore në vitin 18. Në vitin 1920 mori pjesë të Kongresit në Lushnjës, qendësore nga gjirive të qeverinë e parë. Pavarësisht në moshere, Zogu mori postin numër 2 në kabinet, atë të ministrit të brendshëm, pjesërisht edhe nga fakti se pasues të tij ishin mbrojtësit e Kongresit.
Zogu duke ndjekur metodën qimpare kishte përdorur Austria, duke bërë marrëveshje me krerët e fiseve të forte të mëdha, duke ju dhënë grada ushtarake dhe para, arriti të ishte njeriu më me ndikim në atë periudhë. Por po të marrim për bazë mendimin se Gjon Lufi së bashku me Abatin kishin bërë ndërhyrjen të austriakët për Zogun, dhe logjika historike të çon në një vërtetim të këtij fakti nga përshkrimi më sipër. Ky do ta kishte në të ardhmen si krahun e tij gjatë dhe mbështetjen më të madhe në krye të trupave mbrojtëse, që mori me veten Lush, pasi Gjon Lufi ishte një nga krerët e fiseve më të forta në zonën midis Matit të Mirdit. Gjon Lufi, i cili ishte një nga drejtuesit e mbrojtësve të kongresit, u vra pas mbarimit të këtij kongresi nga nxitja e qartjeve antishqiptare që kërkonin coptimin e Shqipërisë, dhe këto qartje shfrytzuan nga tresat dhe grindjet midis fiseve dhe familjeve malësore, duke i shtyrë kundër njëri tjetrit për realizimin e qëllimeve tyre dashaketje. Historiografia jo nuk i ka dhënë vlerësimet e duhura për këtë figurë që i kalon kufit e mbitës, duke u rreshtuar në krahun e njerëzve të rëndësishëm, që luftuan dhe dhanë jetën për idealet e lirinë e Shqipërisë. Unë ju referova autorit Lin Kiku, publikimi ti te Pirusti News, ja dhe disa detaje tjera, ndoshta jo të panjohura për ju. Mendimet që shfaqen disa delegat për të qëndruan qytetin e Lushqës, derisa të stabilizohej disi situata anarkike, e krijuar nga qeveria Durrësit, i kundërshtoi hapur ministri Brendshëm Ahmet Zogu. Mes tjera sha ju tha delegat, vendimet e kongresit do të zbatohen të mos do dhe pavones. Kjo gjë lyp guxim dhe punë, prandaj unë po nisem për në Tiranë. Ju po doni rini këtu. Kështu si që dhe ishte parashikuar gjatë udhëtimit ti për në Tiranë, Ahmet Zogu dhe njerëzve që e shoqëronin ju për rruga në Kavaj, nga në forcave italiane që ishin të armatosura. Një oficer ju doli për para Zogut dhe njerëzve ti dhe ju dha urdhër atyre që të ndërprisnin marshim. Ahmet Zogu e kundërshoi hapur oficerin italian duke i thënë: "Unë nuk njoh tjetër autoritet përveç Kongresit Lushnjës." Pas një debati tash për që deshkaloi në konflikt armatosur, oficeri italian u tërhoq së bashku me gjithë forcat që kishte nën komandë dhe i hapi rrugën Ahmet Zogut që hynte në qytetin e Kavajës. Delegacioni që u dërguar nga ne qeverisë Durrësit i propozoi Ahmet Zogut që të transferohej kryeqyteti për në Vlorë edhe të thirrej një kongres tjetër kombëtar atje për të biseduar lidhur me situatën në vend. Por Ahmet Zogu refuzoi kategorikisht që të bizedonte rreth atyre propozimeve. Faleminderit.